Чичи, Нефшат Шембул и Башкетесес Чудетаре. Ангажимет и Капочендруар пар Нефшат те шансеве те паралядес Башкогоре те Чутедит те Митровицес. Пар не толеранц е миркутим, пар инициатива дэ еце кахе армия мэ люнгтур. Në këtë u bëndëm gjatë qëndrimit tërditor në mjedisët e fshatit. Pati deshti që të hasim në një ceremoni përkujtimi në varët e dëshmorve të rënë në luftën e fundit të UÇK-s. Ndërum një minutë heshtje për martirët e rëndë. Gjavdi! Gjavdi! Gjatë vitit 1998-99, fshati ishte ur kaluse e forcave të UÇK-s nga zona e shales në atë të Drenicës dhe në Sildar. Kishte të rinë të rekrutuar në radhët e luftëtarve të lirisë, ndërsa fshati ishte bazë e logistikës për luftëtarët në shalë. Disa banorë të fshatit janë keq trajtuar nga policia, janë arrestuar e burgosur në burgun e Mitrovicës, Smerkonicës dhe në burgjet të Serbisë. Morëm vesh se keni kalu në parat Golgot që ka kalu popullën shqiptar dhe një histori të juj në keni edhe personale edhe të fshatit. Por çka bëhet fjalë? Spik s'pari bëhet fjalë për marrën e burgosërve politik, neve në kanë marrë prej shpis këtu, në kanë qitë të burgu këtu në Smrekovnicë, ka ora 5 në mëramje, me 2 maj, 99-ës në kanë qitë të burgu i Smrekovnicës, atë në kanë dohe prej familjeve, në kanë të buë dhe në kanë shtinë në burgu në Smrekovnicës atë, në kanë tërturuë, në kanë ra, në kanë martretuë, gjitha dokumentet në i kanë marë, atë natë këna nejtë, spaku 2-300 vetë, një dhëmë në kanë bajtë. Ato, në kam këna nejtë, si kur që ta shenë, atë që zbashku që të nejtë, si kur gishtat e dorës i shtu. Në kanë majtë, nesërët me nëzëz, në kanë marë, në kanë ndonë, të i marë emnët, mbi emnët, në kanë cilët në përdhoma, në burga të, këna nejtë, ato këm nejtë, 11 ditë. 2 ditë më kanë marë në pytje, në burgën këtu, ka qenë ne i dhënë shumë shqiptarë në zmedin Ljogjaj. Ajë më doke, tash është të pënu, në Prishtina dikon është, ajë në ka tërtuve me një malazez, kër në kanë marë pytje, në kanë ra shumë, në jena 32 antarë familjës që këna qenë, burgosër këto. 32 antarë këto. Na, të moshave? Moshave prej 18 vjeqare derin 50 e kusu 70 vjetë. Po, 70 vjetë. Kanë qenë atë, në kanë marë neve të rive, mu më kanë marë mas parin në pytje, se ti e ka në shtarë, ke kje armen, në kanë tërturume, në kanë masakruve dhere që s'kom ditë vetën ku jam. Edhe më kanë thonë që ki ti me të regua armen që e kije, se mu më ka lip arma me numër. Me numër. Këtu kanë qenë shuk, ta kusherit e mi kanë qenë, isme plana, ferit plana, medi plana, najm plana, Femi plana, shkelcen plana, edhe agram plana. Gjithë në këna qenë dë burgosur që në kanë marë, në kanë matretu edhe në kanë quë me 11 maj, në kanë quë në burgu në Mitrovicës. Atu këna në kanë torturua edhe atu, në kanë quë të anaj me 11 qëshor, kërë shkruë në shkruë në kumanuva të marveshja, neve me 11 maj,
11 qeshor, në kanë quë, në kanë transportua në burgu në Pëzharesit. Atë, në kanë qitë traf të busa për burgut në Travicës, në kanë tërtëru atë mëz vetë, deri që në kanë qitë në autobus. Me autobusa në kanë transferua në burgu në Pëzharesit. Kërë këna shku në burgu në Pëzharesit, në mëramja, dyko nëlla 7 mëramja, atë në kanë tërtëru edhe atë, në kanë shtim pavilionin e 7 i Zilum, atë, edhe atë në kanë tërtëru, kanë qenë edhe në pavilionin 4, edhe në pavilionin 6, ka pasë shqiptar, e atë në kanë tërtëru edhe atë, për e atë të në kanë marë, në kanë qitë mas një muje, në kanë qitë pavilionin 4, në kanë qitë prej pavilionin 7, do kanë qenë, do kësherit mija të dëshu, kanë qenë derin 9 tërë, në 10 tërë kanë nejtë në Zilim, 99-ës, atë në kanë ardhë, në kanë vizituë me 15 korik, në kanë ardhë, në kanë vizitu kryqë i kryqën dërkontarë, atë e kanë prunë masë që kanë qitë në gjykim, e kanë dënue Albin Kurtin 15 vite, në burgim. A sa ishit jo, aty e kanë dënue? Po, aty e kanë dënue në Nish, e kanë pru prej Nishit, anë e kanë pru aty në Pëzharec. E kanë takuar në burgim? Po, që të regoj, kër e kanë pru aty, kanë qenë dy gardian, një dragani o kanë, e thëshë vandam, kër e kanë pru e për burgut, për gjykimit Nishit, aty e kanë tërtërua që nuk e ka ditë vetën ku është, këna dalë na, këna marë shokët e burgët atë, e kanë marë 4-5 vetë dhe këna është në dhumë, se se ka ditë gjendin ku është, atë e ka është kritike që ka qenë. Pa vetë dhije? Pa vetë dhije ka qenë. Atë të ne këna najtë në bashkë atë, deri që jenë alëshua, unë e në gjykim kom qenë në Kralev, kanë dënuën 18 mujë, një vetë e gjysë, e kom vujtë dënimin, jam marrë me 3 nëntorë 2000-2000, unë i kom lanë atje, i kanë kallë dhe burgjët, menjerë me mështë 5 në 6 i kanë kallë burgjët që kanë qenë atje shkjetë shqiptarët, edhe i kanë da, i kanë marrë, se shtë vëbec. Të merë? Merë ka qenë, shumë të merë ka qenë. Për Albinën mundën me full gjithë shka, mundën me thonë gjithë shka për ta, pa të veç mundën disë formatat këqia, disë format këqia mundën me të, se me Albinin, që ka hien ka e që qëfar tërtura ka pasë, Allah likot. Ato që folin, për jashtë në popli, nuk është e vërtet. E kam të qartë, e këshëm fjallën për fatin tuj që keni pësurë. E fatin jam, që tu kam qëtë, na s'kena pritë që kanë me na, kena më këthyje. S'kena pritë, po që fatin. Qiqi është një fshat kodrinor i tipit të lagjeve të grumbulluara dhe shtrijet rrezkodrës së Cernushës e përgjatë cepit verjor të rrafshit të Kosovës. Lagjet e renditin shtëpit në të dy anët e rrugës, tashme të asfaltuar, ndërsa përveç ujë të pishëm të siguruar nga ujësielës i qytetit, disa lagje kanë reguluar edhe çështjen e kanalizimit. Është shumë i vjetër, të e në shumica të ardhën për të inkorporu të gjithë. Kalojnë mirë. Keni harmoni me qenë se përshenkan shumë të ardhën? Shumë, janë 19 lagje ma që i thujna. 19 lagje nuk ka problem, është historikisht fshat i demokratizim. Nuk ka problem. Kukur shumë? Ne mbërëm pjesë në ceremonin e përkujtimet të dëshmorve në varezat e dëshmorve. Mund të në flisni pak për të kalumen në luftën e fundit të fshatit Këqeqë? Po, unë edhe ashtë të kam qenë pjestarë një ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Po, kur shumë? Kam rastis në ditën e 2 prillit, kur ka ra granatën familjen me shtari, përbes muna më e cenu gjitha ditë, sepse ka qenë katastrofë. Prej nga erdi granata atje? Granata ka ardhë dikon prej
supozohet ose prej vështrisë ose prej llanokut naqë i thonë këto, po me siguri prej vështrisë, prej hymjes të vështrisë. A dihet arsye? Arsyeja dihet vetëm se kemi qenë shqiptar 100% fshat. Tash atë ka pas gjendur, domethënë në 100 pjesë. Ka pas u duft me mbledh copat mi vërës, ka pas nëzënës të mbytër, ka pas nëzënës të plagosër invalid prej dyre. Njërë prej dyre është gjallë e këzoni. Cëla thëtë të shpia ku kara granata? Ja, jo, shtëpia 3-4, me nga 2 dritare se cili ka 2-2-2, me pëdrumë atë. Shikohet një person atë duke lëvizër. Atë ka ro, jo, e njejta është, veç u ri me remërtu. A, u ri me remërtu? Po. Ajo, me pëdrumë, me gurë të fshatit është. E qartë të qartë për shifët. E a dite e kanë ro granatat në familjen, në miftoj, familja shëshullë e këtu. Po. E, kër ka ro granatat dite, kemi intervenue me kryetarin e fshatit tash, Patvir Salijo. U konë Patmiri, jëmë konë nëne me kërë, u konë Ilmi Beka me kërë, edhe i kena morë ato kufuma, i kena qitë në përqeve, i kena pështjel, i kena të rjekë pej atë ujtë, e ata qenë konë të plagusën. I kemi marë me tri kjera, i kemi quët, këtu konë qëtu në malën Bekaj, është spitali u konë në Shtarak. Jo qëkës? Po, jo qëkës. Ato i kemi quët përshërim, po, të plagusën. Ato, atë dite, unë e kom pasë e këzënin sëtë është një nëndurë nuk e ka. E këzënin, nonën e këzënit edhe grune e ashës të këzënit. I kom pasin kërë. Kër i kom qurë, ne atë pari u ka qenë atë mjek, edhe atë dërën pari u ka ja ka hek e këzënit. E dërën, është dashmja e këse vetëm e ka pas një pjesë lëkurës e në gjitën. Ska pas kur gjitë. Ja, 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 po. Dhe sot është invalid? Sot është e këzënit invalid, pa dërë. Me urdhën të shtabit të përgjithshëm, këtu u formuë spitali u Shtarak. Këtu në fshatë ndodhe një tragedi shumë madhe në familje në liftari, 8 personat të dheku, 7 të plagumë, të cilët në këtë shtëpi i kemë krye intervenimet. Me mu ka qenë gjinekologu Mr. Taradinaj, ka qenë një pediatër, një infirmier nga fshati Pantin, Zemë Qetarifi, edhe të gjithat punt i kemi kryes bashku. Në koordinim me komandantin e fshatit VBBK-a, gjithashtu duhet të potencoj edhe kontributin e Elmis, edhe shumë fshatarve të cilë kanë kontribuë në këtë vend. Qërë dhëtë në përshkru një gjendjen e atyne që ka nërë të silve i këni ndihmuar? Egzoni ka qenë në gjendje shumë të randë, thujë faktikisht dikun 80% e dorës ka qenë e amputume. Nga granata. Këtu e kemi krye operacionin, e kemi amputu dorën, e kemi intervenu, e kemi nëllë zakderjen dhe pas e këzonit ka ardhë qika e fem e ilmiut, a fërdita, po më duke të emni ka, aja ka qenë një lëndim në nëgju, dikon në rrëth 60% të kamës ka qenë thuje e amputum. Po,
ne së bashku me doktorin nëse Taradina dhe me ekip mjekësor kemi marrë e kemi pasur plagën, kemi marrë gips të shpis e kemi pregatit në fasha dhe kemi bo imobilizimin që gjatë transportit mosket të lashe dhe mosket dhimbje. Kjo është e tëra cik. Këtu, zakonisht, çdo ditë spakti 20-30 plagosur kanarë në këtë shtëpi, jenë mjekue, jenë shërue dhe jenë shku në për vendit të tyre. Sa ka gjatë gjithë kjo histori e kësaj ambulante këtu? Po e vëllaj thujet, gjatë gjithë 3 muaj, gjatë gjithë luftës të ka qenë. Ekipi mjekësorë na thujet, ditë na të këna qëndruë në shërbim. Po, në shërbim të plagosit të smutërve. Qici koncentrohet të jetë i tretin ndërshatrat më të mëdha në Kosovë me mëse 8.000 banorë. Edhe shtëpitë bukura i kanë dhënë konturat të një fshati modern. Qici ka shkollën me mbi 400 nxënës si dhe ambulancën në mes të fshatit. Ky qeç që ishte më i madhe i prej fshatrave në Kosovë, ka kriju ambient të jetese të mirë, të një mirëqenje të kësaj popullate? Po shiqo, ta shkur nolu me këqyru ma tonë që shpo thoni ju, është e vërtet se në mes dy qyteteve edhe shumë pak lëvizje ka pos, e sidomos me kitë luften e tanishme, fundit, po. Nuk ka lëviz, po thuj se kur gjo veç, stojkisht ka net, në qëfar do, ku në qëfar do, do të thot, që jo kryu, e përjetojnë mirë. E mora vesh se keni qenë një koqer dhe mirë, të gjitha tyne që kanë kërku strehë të kjo. Po tash, si mbas zyres personelit, në administratu që kësë, na dikun jena përplos me dhe 27.000 veta, mirë po ata, unë e zunë aty, si dikun të 50.000, mirë po në levizje. Kalim, shkue, ardhë, hy, dolë, e tira, e tira, ka qenë një populat shumë, e madhe, e ngarkume, s'ka pos shtëpi që su kun për plët, s'ka pos edhe rrugt, po mendoj ato që i quina nasi ulica, po, ku do jënë konstruu me ato traktorat, me pajisjet të lojshme që shionor, na për veti kena hos të filluë, Kosova, Knena, Rofshi, Shala, Lopi, Drenica, edhe kem pos musafir, edhe Pisuareke, jën kon, ata jën do, qësh në kanë thonë, jën do shumë të knoqën. Në të rysi, keni strehu në konë më të vështirë. Po... Mbani mitësi me ata që kanë qenë, ju vinë, ju shkoni... Do rost e mbojna, e do si qdo kun, si do mos ro që kjo tani, që kjo Covid-i, edhe nga ka shtur, tash edhe pej... Po, e ka përketësu se... Vlazni loku, se limu... Po, natyrisht. Po, veç që po, mojnë. Është karakteristike se gjithë toponomia brenda fshatit në arë të punushme dhe në kodra e male, mbi fshat është e pastër shqipe. Edhe kjo është një komponent e një fshatit të pastër shqiptar, ku serbët asnjëherë nuk kanë zënë vend. Jemi në fshatin tuaj, në Qiç, dhe nga... Dhe që të fshatit morëm vërë se jini një prej fermerve më të mdhenë në fshat. Në thoni, qëfarë bëni? Na ma shumë të përnojmë komper, miser dhe grunë. Kena mola edhe ora.
kena maqin traktora qdo, edhe përnujnë në sezon të vejrë qdo, lidhë me kosito me qdo. Keni fuqi punëtorët mjaftur? Jo. Jo. Pse? Ska. Tash gati edhe maqinat janë duke përnujnë, për në dojnë ma pak. A, për në dojnë ma pak? Po. Me të sa të arrini që të përmëshni sa hektar tokë, ose sa hektar në bjellëni me qka? 10 hektar i kam grunë, 8 i kam komperë, molë i kam 1 hektar e 30, orë i kam 1.10, edhe kalamoq i kam misar, shpithoni, i kam 1-2 hektar e gjysë. Dhe keni problem me shqitje, me plasmon në tyne? Herë po, herë ja. Më varët edhe shmimi, kur o shmimi mirë, shqitet ma mirë, ma shpejt, ma të tanët. Kur nuk ka shmim, gjithë shkafi, njëllë. Në vështësi. Po. Keni subvencionim të shtetit, ndimit shtetit? Po, po, mira, mira. Keni? Po, po, po. Dhe? Jetohet, po që se do njëri nga bujtësia në fshat? Po, fort mirë, shja. Dhe keni një përësi për fshatarët që do të hynte në punë? Po, kush do me punu, ka. Kush nuk do me punu, s'ka. Po këtu janë kryesisht për qumësht dhe për mish, janë të përzime, nuk janë veç për qumësht. Amo këtu edhe nëse jetë shterb, e kini farloj fitimi matë mirë, se janë dollop qumështit, po nëse e shterb, shamu me shqit në treg, i ka vlif 500 euro, 600. E këtu janë edhe nëse jetë, kini farloj, është roca e vetë në që i përgjigjet tregut kësus. Shamu roca simental, është edhe për mish edhe për qumësht. A, bukur shumë. Shamu qumësht ko dhe i ka 16-18 kg. Po, po, litra qumësht i qetë. Amo edhe nëse jetë, i deshtan pjela, shamu në trek i bo 1.200 euro, 1.200 euro, 200 euro. Shofim, keni vetëm 2 vjeta, keni pas më shumë... Po, këtu kryesisht i kom pas 16 krejt, krejt, jom kom në plëncupe, në kom ljopë qumështure, edhe jom kom tjera, do mështjera, do bika, po, si unë gretë qmimi, u desht me i paku. Se kryesisht unë i kom rritu për me shamu, në kom do bika që me i për me shpu, pa kur rritë kësto ja, u desh me jitë, se veç shko isha të pusht. Po, po. Po qërë është bërni me qumështin, me mishin? Qumështin kryesisht e shes në përlogje këtu, nuk ka kush s'man ljo, jena një vladën që të kemi një firm, këtu jem 100 kusur shpis s'man ljo për tush. Me që dhe të ju pëmoni dhe do t'im bani? Po nëse vazhdojnë që shtu, zbesej që i munësh me i mojtë. Nëse kësto ja nofti është qika shtrejt. Edhe gjitha tira, plenat artificiale, që me mi hatashëm, vitin e kalumë shamull, kër e ku mil misrë, nukon 8 euro, së dash 24 euro. Para me në, qysh dhe me mbjet uve. Po, e vërtet, e vërtet. Subvencionet? Subvencionet që janë... Limosht. Limosht. 150 euro per hektar, është shamull naftin nuk e pagu. Sikur kishme pagu, naftin i shkon mirë, për shamull lanë për e bojna, ta shkena e frezatu, mi bina njerë me një farë tani ra që gjithujem da, duhet me për me i hika ta bosat, tani duhet me i ra frezë për me pru punën, për me qishti paren, ma qina, me shamull e triher duhet me i ra për marë puna dhe në mbjellje. Ku është plehe, fara, ta shamull vjetu kon fara 25.000 kukra kon 40 euro, si vjetë para menu mundet me kon 80 euro. Shamull, 2 thosë duhet me imi, 50.000 kukra, 2 thosë, hybë dikur 150 euro veç para, edhe 400 kg duhet me qitë nektar, 400 kg bojnë afer 380 euro, veç i bjenë që edhe si vjetë s'kon qore, a nëse vazhdojnë që shtut, ashtu kështut falimentan, edhe s'mur është me gra, edhe pse kam vullnet e dupesh, e? Pa, e dupesh, i shamull i bojnë mirë, për mrekulli, pa, pa, pa. Sigur me posë vajnë dikur një shtollë, shteti më një muni shtalë diku një vend të arsyjë shumë ka komuna vend këtu që me në zgjeru shumë e qef e kësha zgjeru. Karakteristik tjetër e kishati është që karakterizohet me diversitet të profesioneve. Nga kjo shetë, do më thonë, ka ndalë predikus të ndryshën fetarë, doktor shkence,
punëtor shëndetësor, arsimtar, siç ishin edhe domethënë edhe këtë shkollë, ky fshat domethënë në zonë sa domethënë këtë fshat që nga viti 1979 i kanë zhvillu mësimet në lokalitetin e vet, janë transferu nga shkolla e dikurshme Strekonicës. Mm. Ky fshat domethënë ka disa institucione që janë vitale për funksionimin e një shoqërisë, por megjithatë domethënë ka nevojë akoma që të përmirësohet kuptimin e funksionalizimit të tyre. Siç e vren nënën e djathtë, domethënë të fshatit kemi ambullantën e mjekësisë familjare. Mm. Është një ambullant që nga pamja jashtme duket që ka një gjendje të mirë, megjithatë në këtë ambullant domethënë funksionon vetëm me dy punëtorë shëndetësor. Dhe deri më tani domethënë krejt çka ofron shërbime kjo ambullant është një udhëzim për të drejtuar në qendrën e mjekësisë familjare në Mitrovic. A jo të gjenë zgjidhje këto? Ne mendojmë që pushtetet e kaluara kanë pas mundësi të bëjnë më tepër, por nuk kanë bërë. Ne shpresojmë që pushteti aktual, edhe besojmë fort që do të merr veprime të nevojshme që këtë ambullant ta funksionalizojë, që nuk kupton të këtë mjek të përhershëm, që të ketë mjek të përhershëm, mm. por të ketë edhe mjek specialist ko pas koshëm, njëtën ko që të zgjerohet lista shërbimeve shëndetësore, mm. në atë mënyrë që këtu në një të ardhme të afërt, kënë mundësi, dhe më thonë që edhe disa lojët analizave të kërën këtu. Dhe më thonë, unë mendoj që investimin e këtë ambullant e imponon numri madh i popullsisë dhe nevojat e mëdha të tyre. Mm. Prandaj besoj dhe shpresoj që do të ndodhë në një të ardhme të afërt. Aja që e mungon domethënë fshatit tonë përveç kësaj është edhe reaktualizimi i klubit të futbollit. I klubit të futbollit Elektroliza. Ka qenë klub që kanë dhënë shumë talent, të cilët pastaj, domethënë i kanë shërbyer klubeve të Mitrovicës, Trepçës, të thënon nat kombinatorit të thënon tash Trepçës e kështu me radhë. Na shpresojmë dhe besojmë fort që shpejt kena me arrit me këtë pronë e cila ka qenë dedikuar për stadion, që ngjitet nën pjesën e magjistrales dhe merri funksionalizu klubin e fshatit, ku do të kemë mundësi domethënë të rinjet që të aktivizohen dhe tash pas pranimit të Kosovës në mekanizmat ndërkombëtar të sportit, pse mos të nxjerrim talent nga Qiçi e edhe në të ardhmen të njëjtit të kthehen në vendet e tyre dhe të investojnë në fusha të ndryshme të jetës.